Faleminderit shumë. Nderuar zonja Allison Gründer, e ngarkuar me punë ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nderuar zonja David, drejtore e misionit të USAID-it në Kosovë. Nderuar zonja Mahmuti, drejtore e CDF-it. Të nderuar sipërmarrëse dhe sipërmarrës. Është gjithnjë nder i veçantë kur mblidhemi bashkë në ngjarje të cilat kanë në qendër gratë dhe sukseset e tyre të vazhdueshme. Kjo ngjarje me të vërtetë është reflektim i angazhimit tonë të përbashkët për gjithë përfshirje ekonomike, për fuqizim të sipërmarrësve, si nga ana e grave, ashtu edhe nga komunitetet jo shumicë. Në fushën e rritjes dhe zhvillimit ekonomik, fuqizimi i grave qëndron si një gurthemel i përparimit tonë të përgjithshëm. Arritjet e sipërmarrësve gra në Kosovë nuk janë vetëm suksese individuale. Ato janë arritje kolektive që ngrisin dhe fuqizojnë të gjithë shoqërinë tonë. Këto gra të jashtëzakonshme po thyejnë barierat në sektor tradicionalisht të dominuar nga burrat, duke prirë me praktika inovative dhe duke vendosur standarde të reja të cilësisë. Arritjet e tyre po e riformsojnë sektorin e biznesit, duke kontribuar dje drejt një kulture të barazisë dhe gjithë përfshirjes. Është konfirmuar tashmë gjerësisht se gratë jo vetëm që fuqizojnë bizneset dhe familjet e tyre, por edhe kontribuojnë në mënyrë të konsiderueshme në përmirësimin e strukturës ekonomike dhe sociale të shtetit tonë. Prandaj, angazhimi ynë për t'i mbështetur gratë në biznes dhe për t'i mbështetur të gjitha komunitetet në po të njëjtin synim, mbetet i palëkundur. Ne synojmë të ofrojmë shumë mundësi, burime dhe platforma për të gjithë për ta kapitalizuar plotësisht potencialin e tyre ekonomik, sepse ky nuk është vetëm investim në individ, por është investimi më i mençur për të ardhmen e Republikës sonë. Gjithsa shumë nga bizneset në pronësi të grave u detyruan të mbyllen si pasojë pandemisë që lan pas, është shprezdhënës faktis që sot jemi dëshmitar të një valet të re të bizneseve të reja në pronsi dhe menagjim të grave. Ky nga dhënjim flet shumë për forcën dhe vendosmërin tuaj në tregun ton të punës, por edhe në çdo sferë të jetës në përgjithsi. Sot, gjersa qëndroj para jush, dua të flas edhe për angazhimin e vazhdueshëm e të çmueshëm të USAID-it. Projektet e USAID-it kanë prekur çdo aspekt të jetës në Kosovë, duke vendosur themelet për një të ardhme më të qëndrueshme dhe me mirëqenje më të lartë për gjithë qytetarët tanë pa dallim. Partneriteti ynë me USAID-in është më shumë se sa thjesht një bashkëpunim. Është një udhëtim i përbashkët ndrejt ndërtimit të një Kosove më të fortë, më gjithëpërfshirëse dhe më prosperuese. Është një dëshmi e lidhjes së palëkundur ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe njëkohësisht është dëshmi e përkushtimit tonë të përbashkët për ta forcuar edhe më tej këtë partneritet. Prandaj, për këtë mbështetje të vazhdueshme, ne u jemi përgjithmonë mirënjohës. Ndarja e granteve nga USAID-i për 53 biznese në pronësi të grave dhe bizneset të udhëhequra nga gra e burra nga komunitetet jo shumicë është më shumë se sa thjesht një investim financiar. Është një shenjë besimi në aftësitë e jashtëzakonshme të sipërmarrësve tonë. Këto fonde do të shërbejnë si katalizator për rritje, inovacion dhe qëndrueshmëri të më tutjeshme në secilin nga këta sektor jetik të ekonomisë tonë. Zonja dhe zotëri, vizioni ynë është i tillë ku çdo sipërmarrës, pavarësisht dallimeve, ka mundësi të kontribuoj drejt prosperitetit të shtuar të vendit tonë. Ne po punojmë drejt një të ardhme ku këto biznese jo vetëm mbijetojnë, por janë lidere në fushat e tyre, si në Kosovë, ashtu edhe për te i kufive tonë. Në vitet e fundit kemi qenë dëshmitar të një rritje të rëndësishme të bizneseve të Kosovës, shumë nga to në prëndësi të grave, cilat po korrin sukseset të vazhdueshme në tregjet ndërkombëtare. Këto suksese përfshin një gamë të gjerë të sektorve, nga verat tona të shkëlqyeshme që tani shijohen në kryeqendrat botërore, e deri tek produktet tona bujqësore që po shquhen në tregjet e huaja për cilësitë e tyre. Secila nga këto suksese
është dëshmi e frymës sipërmarrëse, inovative dhe shpresëdhënëse të Kosovës dhe potencialit të jashtëzakonshëm të bizneseve tona. Në këtë drejtim, mbështetja USAID-it ka qenë dhe vazhdon të mbetet esenciale. Për të gjithë fitueset dhe fituesit e grandeve të pranishëm sot këtu, shpreh urimet më të përzemërta. Është puna juaj e palofshme për kushtimi dhe fryma si përmarse që ju kanë sielur deri këtu. Jam e bindur që përmes këtyre grandeve, ju do të keni mundësi të vazhdoni punën tuaj me përkushtim, i cili shërben si katalizatori ndryshimit transformues ekonomik në të gjithë vendin tonë. Të nderuar të pranishëm, deri sa shikojmë drejt së ardhmës, le të mos harrojmë se udhtimi ynë drejt gjithëpërfshirjes ekonomike dhe barazisë është proces i vazhdueshëm. Çdo hap që hedhim, pavarësisht madhësisë së tij, është një hap drejt një të ardhmeje më të ndritshme, më të barabartë dhe më të begat për Republikën tonë. Prandaj le të vazhdojmë të punojmë krah për krah, duke mbështetur dhe ngritur njëri tjetrin, e sidomos ata më në nevojë, ndërsa synojmë të përmbushim këtë vizion të përbashkët. Ju faleminderit.